Ditën e sotme besimtarët katolikë në mbar botën kremtojnë Pashkën, një nga momentet më të rëndësishme në kalendarin liturgjik. Një festë që rikthen shpresën pasi lidhet me ringjalljen e Jezu Krishtit. Mbrëmjes së shtunës besimtarët janë drejtuar kishave për të marrë bekimin e ushqimeve. Në shportin me ushqime që përmban tryeza e sotme Pashkës, nuk mungon buka tradicionale, një shishe verë, pak djathë dhe hudhrat e njoma që simbolizojnë ardhjen e pranverës. Po ashtu, veza e kuqe, simboli i ringjalljes së Krishtit dhe ripërtëritjes. Edhe në Durrës, besimtarët katolikë kanë marrë pjesë masivisht në ceremonitë fetare. Mesha e shenjtë është zhvilluar para ditën e sotme në një atmosferë festive, ku mbizotëronin flaka e qirimeve dhe lulet e shumta. Në urimin e tij për Adrianet, Dom Martin Thompson nuk i fshehu emocionet për rikthimin e normalitetit, duke mos pasur kufizime për besimtarët që kanë marrë pjesë në ritualet në nder të kësaj dite të shenjtë. Gëzuar për shumë vjet Pashkët për të gjithë, edhe ne festojmë shpresën. Në këtë botë kemi shumë problem, kemi luftë, por fatmirësisht si vjet mund të kremtojmë si duhet, sepse është edhe një ditë e mirë, edhe ka kaluar edhe pandemia, edhe në këtë vit Pashk është bashk, gati bashk me ortodoksët, edhe feste më dha edhe e musulmanëve, që ne do të festojmë pas dy javësh, edhe ortodoksët pas një javë. Në më thënë, jemi fëmijët e Zotit, edhe Zoti na do të gjithë. Edhe një herë, gëzuar për shumë vjetë Pashkët. Një ditë e rëndësishme ku lutjet e besimtarve kanë qenë të lidhura me familjarët e tyre më së shumti, por paruar edhe urimin për paqen në botë.